të këto dy kritere të cilat ju përmendët janë dy komponent komplimentues në raport me Ilirmetrin, megjithëse ju e përmendët edhe konfliktin tuaj të qartë dhe të pastër ndër interesit. Tani un po ju pyes, duke tentuar që të pretendoj që të keni përgjigje origjinale ashtu siç ju njohun, në listën e gabimeve, a i njihni ndonjë gabim Ilirmetës në këtë presidencë? Në fakt, sepse dy komplimentet i kishin të qarta. Mund të them, në marrëdhënie me Monikën, i njoh vetëm një gabim, që përpara se ne të merrim vendimin e djegjeve të mandateve, që mendoj që përsëri kam qenë unë nxitësja, po themi që e kam distancuar, sepse kam dashur të mbaj pozicionimin, po themi, si e pavarur politikisht, që të mos kompleksohesh, apo themi, nga pyetjet e gazetarëve, tjera, tjera. Mendoj që duhet më kishte qëndruar më afër në aspektin politik për të më, po themi, për të më mësuar në vendimarje, sepse unë jam shumë e mirë në organizim, jam shumë e mirë, po themi, në organizimin e fushatave të tjera, por ndoshta në vendimarje kam qenë emocionale. Mirë, sepse, kjo mund të ishte një gabim si bashkëshort dhe si politikan, jo, edhe po si president. Shkryetar, edhe si shkryetar i LSI-s, por edhe si president. Pra, edhe si një shkryetar i LSI-s, që duhet i kishte marrë të gjithë deputetët e LSI-s, sepse në fund fundit ata kanë qenë bashkëpunëtorët e tij, dhe ndërkohë dhe duhet ta t'ja kishte kërkuar me këmbgulje të gjithve që të prisnin sa të kthehej Ilirmeta nga Gjermania. Ky ishte gabimi im, ishte që u kalova në një eufori, po themi, politike, që emocionet e njerëzve, frika me përballjen e opinionit publik, që ju jeni tradhtarë etj, shkuam në këtë drejtim dhe që faktikisht për mua ky është i vetmi, mendoj.